Jaknoja me rezultate që ka arritur është bletërisi MNZ që ka rajoni i Lezhës. Ka mbi 60 vite që merret me bletari. Është në kapërcyllin e 80 viteve jetë e sërish me plot pasion dhe energji i shërben bletës. Aja aktualisht zotron 4 parë që bletësh me mbi 300 koshere. Në këtë ditë të nxehtë agushti, Jaku me të birin Nduën dhe Nipin i gjen bashkë në parë që të bletëve të kontrollojnë koshere të punojnë për vjeljen e prodhimit të mjaltit. Kornizat janë bushur plot dhe prodhimi duket i mbar. Na sot po bëjmë vjeljen e mjaltit, nuk është dora parë, është e dyta e treta. Falë Zotit, se kemi marrë shumë bletë me ushtrit forta. Kemi luftuar varatozën maksimum, sidomos tash korrik e gushta e zhvillohet shumë. Po si ne i të gati, ngjelesh pa bletë. Jaku ja ka parë levërdin këtij sektori pasi mjalti bio që ja e merr nga bleta është një cilësie të lartë i pa kontestuar dhe mjaft i preferuar si nga konsumatori vendas dhe ai i huaj. Edhe ja kemi parë levërdin, me thënë të vërtetën. Kemi shtuar numrin e bletëve, kemi marrë prodhim falë Zotit, kemi gjetë treg edhe mrena venit edhe jashtë venit. Prodhimi është i mirë, është cilësor. Jaku po mbush 80 vite jetë dhe përvojën e tij të gjatë prej vitesh e ka ndarë me djalin e madh Nduën dhe kohët e fundit me nipin e tij, të cilët e kanë përvetësuar mjeshtrisht zanatin e bletëricit. Unë punoj që në moshën 14 vjeç me babën. Baba ka qenë fillestari që i ka vu bletë, ka punu një jetë tanë me te. Unë kam punu me te, ja kam marrë zanatën dhe sot po e trashëgojmë jashtë zakonisht mirë. Kemi marrë edhe djalin me veti për të lënë një brez mrapa që ta kultivojnë bletë, mos ta heqin nga kultivimi. Pas një punë të lodhshme në të nxehtët përvluës të gushtit, Jaku me të birin Nduën dhe Nipin nga parqet e bletëve marrin kornizat e mbushura me mjalt dhe i dërgojnë tek makineria centrifugale për të bërë shkarkimin dhe depozitimin e prodhimit.